forcat të shumta, policia, do të lidhemi me kolegun Osman Stafa për të marrë më shumë informacione, e kanë ndjekur nga afër këtë protestë gjithashtu edhe në ditët e tjera të kaluara. Osman, të përshëndes. Klevisa, përshëndetje. Në fakt, vetëm prej disa minutash është hapur edhe qarkullimi ose është bërë zhbllokimi i kësaj rruge nga forcat e policisë së shtetit. Në fakt, banorët e Krujës, Fushkrujës, fshatrave përreth, Thuman, po ashtu edhe Laçi ishin në këtë protestë, pasi deklarojnë se kjo rrugë, e cila nuk ka hyrje dalje, për këta banor i pengon ata në qarkullimin e përditshëm dhe është një shkelje e të drejtave kushtetuese sa i takon pretendimeve që ata kanë. Për rreth 30 minuta ky segment në të dyja kalimet, pra siç vjet për në Tiranë apo siç ikë edhe për në qytetet e veriut, ishin totalisht të bllokuara duke shkaktuar dhe rradh kilometrike për persona të cilët udhtonin duke përdorur këto rrugë, por që vetë banorët deklarojnë se ajo se çfarë kërkojnë është një hyrje dalje në këtë rrugë, qoftë pra me pagesë, ashtu siç është kjo rrugë, siç është përcaktuar kjo rrugë nga koncesionari, pra nga marrëveshja e shtetit shqiptar me koncesionarin. Ata kërkojnë që të mos bëjnë sipas tyre rreth 23 kilometra për të shkuar në hyrjen më të parë në këtë autostradë, por ta kenë aty ku ka qenë zakonisht rruga e tyre. Pra ky është pretendimi që bëjnë banorët, por aktualisht protesta mund të cilësohet e përfunduar. Kjo është protesta e radhës. Në fakt, prej 2 vitesh këta banorë kanë protestuar, por kjo është protesta e katërt që pas ndërtimit dhe kthimit funksional të kësaj rruge për drejtuesit e automjeteve. Në këtë protestë kanë marrë pjesë shumë forca policie, në fakt të komisariateve, por ashtu edhe ato shqiponja apo forcat e ndërhyrjes së shpejt, ku pati edhe përplasje mes protestuesve dhe punojësve të policisë, pasi këta të parët kërkuan që të bllokonin rrugën, por që nuk lejuan fillimisht nga punojësit e policisë, por që me forcë protestuesit arritën të çanin kordonin dhe të bllokonin rrugën për rreth 30 minuta. Të paktën pati përplasje mes të dyja palëve, teksa kjo protestë u ndosh nga drejtuesit më të lartë policisë Tiranës, siç është edhe drejtori pra i policisë Tiranës Tonin Vocaj. Osman, duken të vendosur në fakt banorët e Krujës dhe të Fushkrujës në lidhje me këto protesta që po mbajnë, deri ku do të shkojnë protestat e tyre? Pasi në protestat që janë zhvilluar për para hapjes së këtij aksi janë shprehur të vendosur edhe për vetflim, sikurse i kemi dëgjuar. Po, në fakt, edhe sa i takon kësaj rruge, sepse vetë banorët cilët morën pjesë në këtë protestë, që unë duhet ta them, është protesta me numrin më e pjesëmarrësve më të ri që të paktën unë kam raportuar prej kohësh. Dhe çka themi, po patjetër, përveç se numri i lartë, por edhe një pjesëmarrje e konsiderueshme të rinjve, të cilët janë pjesë e kësaj zone dhe që deklarojnë se kjo rrugë është funksional dhe është e rëndësishme për rreth 80.000 banorë të kësaj zone, dhe deklarojnë gjithashtu se është një numër po ashtu i konsiderueshëm biznesesh, të cilët dalin pra falimentojnë vetëm me bllokimin, mos pasin e hyrje daljeve me këtë rrugë. Pra unë e theksoj, banorët kërkojnë që edhe në këtë segment të ketë hyrje dalje të rrugës, duke vendosur edhe themi traun i cili bën të mundur marrjen e pagesës për ata persona që do hynë dhe do dalin më pas për të shkuar në Kruj, në Fushkruj, apo në Thuman, apo edhe në fshatrat përreth, pasi do duhet patjetër të vlerësohet dhe thuhet që bëhet fjalë për një qytet mjaft të madh si Kruja, si Fushkruja, apo edhe fshatra që ka një numër popullësie mjaft të lartë, pra bëhet fjalë për 80.000 banorë, dhe janë këta protestues të këtyre zonave që kërkojnë që koncesionari, shteti shqiptar, të ndërhyjë dhe të mundësoj hyrje dalje në këtë segment rrugor, pasi e cilëson një nyje mjaft të rëndësishme sa i takon komunikimit të kësaj zone me autostradën, më pas edhe me qytete të tjera të Shqipërisë. Osmana, ka pasur të lënduar nga protesta ditës së sotme në pamje që ne po transmetojmë, pamje zotri cili ishte i gjakosur, gjithashtu sikur se ti theksove edhe më herët, ka pasur edhe të rinj, le të themi adoleshentë që kanë marrë pjesë në këtë protestë ditës së sotme, e në fakt janë konfrontuar edhe me policinë, teksa kanë dashur që të kalojnë edhe kordonin. Çfarë mund të na thuash? Po, është e vërtet, në fakt, pati në fakt rreth 3 persona që unë
kam arritur të identifikoj apo të shikoj me sy, të cilet kam pasur, themi, pretendime, njëre i tyre ishte edhe i gjakosur në fytyrë, ku deklaroj se është goditur nga forcat e policisë shtetit në tentativën që a i po bënde për të kaluar, themi, kordonin e punojësve të policisë shtetit për të blokuar më pas segmentin rrugor Thuman Kashar. Pra është një pretendim që ky banor e hodhi dhe në momentin e parë që a i vreti se ishte lënduar dhe ishte i gjakosur. Paktën, ky është pretendimi i ti, por unë e thash pati një përplasje mjaft forte në fillimin e kësaj proteste, shtyrje mes të dyja palve, punojësve të policisë e po ashtu edhe protestuesve të cilët pra punojësit nuk kërkonin që të blokonin protestuesit për të blokuar rrugën e këta të fundit, tentuan në çdo moment duke i arritur më pas qëllimit të tyre për të blokuar këtë segment për rreth 30 minuta, 30 minuta dhe siç e shikoni vargu kilometrik i ato mjeteve, pra nuk është kthyer ende normaliteti edhe pse kjo rrugë ka rreth 10-15 minuta që është zhbllokuar. Mirë Osman, gjithashtu kemi parë dhe flamurin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ditën e sotme. Në këtë protestë ka pasur thirrje nga ana e qytetarëve, jo vetëm ndaj qeverisë shqiptare, por ndoshta edhe ndaj ambasadës së SBA-ve. Në fakt është krejt normale që flamuri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës të jetë dhe të jetë në duart e banorëve të Fushkrujës, duke qenë se kujtojmë edhe vizitën e famshme të ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës George Bush, bërë në Shqipëri vite më parë dhe që vendosi të vizitoj edhe Fushkrujën. Në fakt, pa tjetër banorët kërkonin që edhe ndërkombëtarët, e sidomos ambasada amerikane, të ndërhynte në këtë situatë, pak të nishin thirje të tyre të herë pas hershme, duke i bërë thirje faktorit ndërkombëtar për atë që ata cilësojnë si një drejt kushtetuese. Pra, flasin për një të drejt, rruga sipas tyre është një drejt kushtetuese, e përcakton kushtetuese dhe se shteti shqiptar do duhet ta zbatojë në një kohë kur kjo rrugë, pra rruga ekzistuese është prerë në mes sipas tyre dhe nuk lejon pra që kjo zonë me këtë numër të madh banorësh të ketë akses në këtë autostradë, por që sipas tyre do duhet të bëjnë rreth 23 kilometra, një deklaratë kjo e bërë nga deputeti i Partisë Demokratike Andi Auliri, për të hyrë më pas në autostradë, pra diku rreth 23 kilometra për të hyrë në këtë autostradë. Dhe kjo ka bërë që këta banorë të ngrihen në protesta të vazhdueshme.